Ka dal, ka dal! Mos luftë me mu se e ki ma zëra, po merr vesh. Kale me skiti se unë e rregulloj këtë punë. Mos luftë, sa ma shumë që shtrënguesh, qas pa problem ki me pas. Relakseo, qetëso, mos e më shko shumë nerva. Prit veç pak, hape gojën e taksiuri, hape dhe nerva. Hale. Si ke ftajnë më të më tha është që luaj kockon, gjithua më të, a për një me menon që luaj kockon? Nuk mendoja, më kallxom. Na ok be vllai jon, 500 euro më duhen për avradin, ta qoj avradin drek, ti e di avradi jem nuk ham pjeskavic, ajo ta porosit aktopodin me syza dillit. Edhe plus asaj, mas pjeskavic, mas oktapodit, ajo porosit shpricerin në tenxhere tajvarit. Plus, vllai jon, ajo nuk e ecën kam, ajo don ta pritë taksia ashtu dhezën edhe klimën në shut. Ka kosto, o vllai jon. U sos, jes të U sos, u sos, u sos. Na, mjere këtë kartelën, e ne... Qastite gjithë të do se zemra ta, sa të mund ish hargjit. Mirë, ani, se shumë jeni të mbo nervoz. Që është opinia, a ke që ashtu që ke pas, ka të A, na, e kum ndryshau. Se kenë një natë të më hëngër këto, e di ishte, këto gjën, e kum ndryshau. Katër njëshë. Ah, që i pas ke kombinu numrat fort, ha? E, kështu pro, ju muni me muru fat, se dikush ka me rre sot Aparatin. e gjen- Tapacirin, po. Aparatin, e gjeni. E di unë. Po, haj. A kësaj maqinës gjithë i bëjnë? Kësaj maqinës, edhe gjithë bëjmë. Hiqe, hiqe këtë maqinë se ja shko bje një treja, hiqe, hiqe së ndrequn maqina këtë kuat këta. Hiqe maqinën për këta. A do maqinë lejk i ku me ata që baba? Se do maqinë lëk? Po ku ka do maqinë lëk sa u këtë shpej? Po e bë derdhapqan kësi këto e bë. Po, a? Hiq ato, hiq atë maqinë atë fshisën. Qetër të marrëm. Ka dal, ka dal, ka dal! Mos luftë me mu se e ki ma zëra, po merr vesh. Kale me skiti se unë e rregulloj këtë punë. Mos luftë, sa ma shumë që shtrënguesh, qas pa problem ki me pas. Relakseo, qetëso, mos e më shko shumë nerva. Prit veç pak, hape gojën e taksiuri, hape dhe nerva. Hale. Shit, hale veç pak. Ka dale, ka Zahallami kale. Ka dale, ta shehik me herën e dytë. Veç ti, veç pak, veç veç pak. Një sekund. Hello, hello people, hello people, që këtu të më në jetë në shërbim qytetarëve, ja hek dhamën Sabia të natën që ka kajt, unë e përmënona me ba temën si dentiste pra në ardhje, i falenderoj të gjithë. O, faleminderit për trenin, pas ka vit më hargju. O, shae, faleminderit, faleminderit, faleminderit. Ju do të vidja të gjithëve. Hajde, a je gati? A A je mu po gati? më dhem. Po të dhem se po kësyr me luftu me mu, tash nëshi. A mu të për ma i ke dhe guën. Po guën për ta heki se ti peshti guën të daunet. Mos është një guën të daunet, a mëre vesh. Hajde, mos se si të më shku nerva shumë zëti, hajde ba.